Kryesia e Partisë Demokratike rrëzoi kundërshtarët e Lourdes Imbashës, të cilët kërkuan analizë të humbjes së Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 qershorit dhe shtyrje të procesit të zgjedhjes së kryetarit të ri. Grupi Antibashë, përfaqësuar nga Jamam Rrëmballtezi, Sherefeddin Sheu dhe Endira Bushati, paraqitën një amendament për analizën e humbjes dhe shtyrjen e zgjedhjeve. Propozimi i tyre hasi në kundërshtimin e dy nën kryetarëve të Partisë Demokratike, Edi Paloka dhe Edmond Spaho, dhe mbështetve të Bashës, ndërsa me votë unanime kryesia vendosi rrëzimin e amendamenteve, duke lënë në fuqi 22 korrikun si datë për mbajtjen e zgjedhjeve për kryetarin e ri të PD-s. Gjithashtu kryesia kualifikoi tre kandidatura për kryetar të PD-s, duke zyrtarizuar vetëm Lulz Zimbashën dhe Eduard Selamin në garën e pas tre javëve. Astrid Patozi kundërshtoi kandidimin e tij me dorëheqjen e Lulz Zimbashës, ndërsa dy kandidatët e tjerë, Astrid Sinanaj dhe Erion Piciri, nuk plotësojnë kriteret. Në përfundim të mbledhjes, në kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka tha se gara do të jetë transparente. Unë dëuroja që dhe këtë kam kërkuar gjatë gjithë kohës, edhe në deklaratat që kemi bërë bashkë me Zotin Spau, edhe në qëndrimet e tjera, edhe sot, pavarësisht se jemi si qertë pati momente që edhe u humbë në hershetësia dhe është e kuptushme, gjithë përpjekja, jo vetëm e imja, po mendoje gjithë atyre që duan Partinë Demokratike, bashkohet në të njëjtën pikë. Ne duam ringritje të Partisë Demokratike dhe ringritje me të gjithë bashkë. Nuk e kemi luksin as për çajmi dhe as na ikë as edhe njëri prej nesh. Unë do uroj që kjo garë në vazhdimësinë e saj të tregoj realisht se është transparente, është e ndershme dhe kjo besoj do të mbyllë shumë nga problematikat që kanë dalë gjatë tyre ditëve, dyshimet që janë hedhur. Ndërsa deputetja Malinda Bregu deklaroi pas mbledhjes se kjo ishte një ditë e vajtueshme për Partinë Demokratike. Në vend që të flasim, në vend që të debatojmë, në vend që të jepnim kohë vetes të reflektonim edhe të bënim një analizë, kemi nxituar për t'i vënë një kapak kësaj humbjes dhe për të thënë që ndodhi, na ra kjo e keqe, tani të shohim edhe t'i frymëzojmë demokratët që të ringrihen. Sot Partia Demokratike po vazhdon lojën luftash si dikur. Një lojë e cila po i përçan demokratët dhe nuk po i bashkon. Sepse në vend që të mendojmë, në vend që të flasim dhe në vend që të bëjmë analizën, por rendim gati për të dhënë gjoba. Njëri kundër disave, disa kundër disave dhe në fund fare ata që humbasin janë demokratët. Kryesia e Partisë Demokratike zgjodhi edhe komisionin për organizimin e procesit të votimit, i cili do të përbëhet nga Albert Avdulej, Minushe Lazaj, Bart Spahia, Enkelejda Libeaj, Dorata Çupi, Jemin Gjana dhe Tritan Shehu.